Përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku edhe këtë të martë me Re Politik këtu në Report TV. Këtë pasdite kam dëftuar në studio kolegun Elton Qyno. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se gjithë. Do të flasim për një ngjarje të rëndë të ndodhur përpara pak ditëve në qytetin e Fierit, por më lejo të paraqis dhe situatën e këtyre 24 orëve të dashumish për COVID-19, se si është situata në Shqipëri. Vetëm përpara pak minutave se të hynim në transmetim, ka ndruar jetë një 87 vjeçare, e cila ka qenë infektuar me COVID-19, por e kishte lënë spitalin pasi ishte shëruar dhe sipas gruzave të bardhave, 87 vjeçaria pra e moshuar ka vdekur për arsye të tjera. Ndërkohë që përpara 15 ditëve ajo ka humbur nga ky jetë edhe bashkëshortin, po nga ky virus, pra nga infeksioni COVID-19. Ndërkohë, regjia më ka ndihmuar me hartën për të kuptuar se si është situata në Shqipëri në këto 24 orët e fundit. Raste të reja kemi 14, të testuar 24 orët e fundit kemi 267, totalit infektuarve në Shqipëri ka arritur në 750, totalit të testuarve në 7758, të vdekur 24 orët e fundit kemi 2, totalit të vdekurve në Shqipëri shkon në 30 dhe totalit të shëruarve në 431. Shkodra ka të prekur 107 qytetarë, të vdekur 1, Puka 5 qytetarë të prekur me COVID-19, Lezhë 14 qytetarë, Kurbini 31, Kruja 97 qytetarë të prekur me COVID-19, Durrësi 42 qytetarë të prekur dhe 6 kanë humbur jetën, Tirana, kryeqyteti, ka numrin më të lartë edhe për shkak të popullsisë, ka arritur 309 numri të infektuarve me COVID-19 në kryeqytet, ku 14 kanë humbur jetën. Kavaja 9 të prekur, 2 kanë humbur jetën, Rrogozhina 4 të prekur, Lushnja 7 të prekur, 1 ka humbur jetën, Fieri 37 të prekur, 2 kanë humbur jetën, Berati 3 të infektuar, Mallakastra 1, Vlora 5 të infektuar dhe 1 ka humbur jetën, Tropoja 4 të prekur, kemi Hasin me 14 të prekur dhe 1 ka humbur jetën, Kuksi 18 të prekur, Mirdita 5 të prekur, Mati 1 të prekur me COVID-19, Elbasani 18 të prekur dhe Korça 19 të prekur. Kjo është situata në Shqipëri në këto 24 orë të fundit, por këtë pasdite do të flasim me Eltonin për një ngjarje të rëndë të dashurmish të ndodhur para pak ditëve në qytetin e Fierit, ku një i moshuar është arrestuar nga policia pasi dyshohet se ka abuzuar seksualisht me një 9-vjeçare. Çfarë ka ndodhur Elton konkretisht? Në fakt është një ngjarje që është regjistruar në 24 mars, më falni, prill, bëhet fjalë për një ngjarje në fshat, ndodhur në ngjarjen Çeligrat, në fshatin Çeligrat, qytetit të Fierit, një vajzë 9-vjeçare është abuzuar seksualisht nga një 72-vjeçar, i cili momentalisht është arrestuar dhe gjykuar duke u lënë në masë në sigurisë arrest në burg nga gjykata e Fierit. Por që hetimet vazhdojnë për të rast, pasi kemi të bëjmë me një rast pedofilie, ku ky person, duke qenë se ka abuzuar me një nga vajzat e fshatit Çeligrat, dyshohet që mund të ketë abuzuar edhe me minorenjtë të tjerë në këtë zonë, prandaj që po kryhet një hetim për sa i përket identifikimit, nëse ka edhe të rasteve të tjera. Është një rast shumë i rëndë, plus që vjen pasohet më një herë pas rastit të ndodhur të pedofilisë në zonën e Sarandës, ku një person tjetër prap diku i moshës 70 vjeçare. 72 vjeç, personi i Sarandës kishte abuzuar seksualisht me një vajzë tjetër të mbetur 17 vjeçare. Po. Në këtë qytet dhe duke qenë se dy ngjarjet ishin shumë afër në periudhë kohore me njëra tjetrën, sigurisht që edhe rasti i Fierit nuk mbeti pa u pasqyruar nga ne, por nuk mbeti pa bërë dhe bujë për sa i përket audiencës që pati, por edhe rastit konkret të abuzimit të minorenëve nga moshat e treta si dhe ndodhur. Dhe për fat të keq, këto dy ditët e fundit kemi pasur ngjarje shumë të rënda, në fakt, ka që vinë nga qytetet shumë të rënda, jo vetëm si pasoj e akumulimit të gjithë saj situate, por edhe hapjes së masave kundur COVID-19, çka sjell që me lëvizjen e njerëzve sigurisht që shtohen edhe rastet apo përplasjet, konfliktet, incidentet me njëri tjetrin dhe të cilat më pas percipitojnë në apo përshkallëzohen në ngjarje më të rënda. U nga një konflikt i thjesht pasohet në një konflikt akoma më i rëndë në përdorimin e armëve apo deri në abuzime seksuale të rastet që ne po trajtojmë sot. Në Fier është arrestuar Leonida Rapushi, po, duke u denoncuar nga nëna fillimisht. Pra nëna e vajzës ka denoncuar në polici. Faktikisht abuzimi
pak nga rëfimet që un kam lexuar, por edhe nga ato që ka lexuar, ka referuar më sakt prokurori çështës në gjykatën e Fierit, rezulton që vajza 9-vjeçare është abuzuar seksualisht qysh prej muajit gusht 2019 dhe deri në vazhdim nga 72-vjeçari arrestuar. Bëhet fjalë për një rast që i kalon limitet e zakoneve shqiptare, pasi edhe nëna edhe gjyshja e vajzës mitur kishte DNA për abuzimin seksual që ishte bërë ndaj vajzës dhe mbesës së tyre, por në fakt nuk ishin denoncuar në polici me frikën. Ku ka ndodhur abuzimi seksual? Në muajin gusht, e thash pak, në muajin gusht 2019 vitit kaluar, ishte, po? Ishte pasqyruar si rast i parë i abuzimit dhe më tej ka vazhduar deri në ditën kur ai është personi është arrestuar. Duke pasur që për të ngjarje të rënd, ka pasur DNA edhe nëna edhe gjyshja e vajzës, sërisht, rasti nuk ishte denoncuar në policinë e Fierit, apo tek një personat të tjerë, me shpresën se në 72-vjeçari do ishte dorë, apo me idenë që nëse do ta denonconin, mund t'i bënte diçka të keqe familjes, apo dhe vajzës, pasi duhet të sqaroj që 72-vjeçari ka qenë dhe komshiu i kësaj familje, pra, ka qenë i vajzës me cilën, bashkëfshatar me cilën ai ka abuzuar. Jo se kanë pasur marrëdhënie familjare. Por, duke qenë se një javë para se të arrestohej, sërish nëna e vajzës, por edhe gjyshja, duke qenë në DNA të abuzim seksual, kanë filluar të dyshojnë dhe të mbajnë në survejim 72-vjeçarin, deri sa e kanë kuptuar që ai edhe e kanë kapur, që ai ka filluar sërish të abuzoj me veprime seksuale. Bi vajzën 9-vjeçare. Të qfar doj, mos japën shumë detaje tashmë, por dhe më pas sërisht nuk kanë nguruar dhe të denoncojnë në polici, por kanë marrë një kontakt me mësuesen kujdestare të vajzës, po? Duke treguar të gjithë ngjarjen. Duke nga kjo bashkëbisedim që kanë bërë me mësuesen kujdestare, pikërisht mësuesja i ka konfirmuar se personi që ato e akuzonin dhe dyshonin se kishte abuzuar seksualisht me vajzën, ishte shfaqur her pas here edhe në shkollë gjatë periudhës kur vajza ka qenë në shkollë. Jo gjatë periudhës kur shkolla është pezulluar. E qartë. Në këto kushte, mësuesja e ka lidhur familjen, nenën dhe gjyshen e vajzës e ka lidhur që të komunikojë me psikologën e shkollës dhe të marrë një drejtim dhe çfarë do t'i sugjeronte kjo psikologe. Po. Më pas, sërish psikologja, pasi është njohur me gjithë historinë, ka njoftuar një punonjës të bashkisë së Fierit, me sa më kujtohet një punonjës të njësisë administrative që përmbledh dhe fshatin në Çeligrat të Fierit, dhe më pas pikërisht ky punonjës ka njoftuar policinë e Fierit, e cila më pas ka filluar kallëzimin penal, procedimin dhe më tej referimin e materialit në prokurori. Pra, gjithë kjo është dinamika se si është zbuluar ngjarja. E gjithë kjo ngjarje me këtë rast pedofilie në qytetin e Fierit. Faktikisht, nuk e se është rasti vetëm sporadik, pasi si që thashem për para, vjen shumë shpet nga rasti që ndodhi në Sarandë. Kemi pas dhe rastet tjera në Tiranë, ku fëmijë janë të ndryshëm janë abuzuar seksualisht, qoftë të seksit mashkull, po qoftë edhe të seksit femër, por rasti i Fierit është në çik rast specifik, pasi personi dëmtuar është në shumë herë në moshë më e vogël në raport me moshat e tjera të cilat janë abuzuar, pasi kemi bëjmë vetëm me një vajzë 9-vjeçare dhe jo si në rastet e ndryshme që i kalonin moshat 15-vjeçare apo në moshat 17-vjeçare. Dua të them diçka që në dëshminë e saj që ka dhënë vajza në polici dhe në prokurori, ka konstatuar me element konkret se si ishte edhe komunikimi me personin që abuzonte. Pra, 9-vjeçarja. Pasi 9-vjeçarja ka treguar që duke qenë se të dyja shtëpit kanë qenë në një distancë jo shumë të largët dhe kishin shikim me njëra tjetrën të dyja shtëpit, por Leonida Rapushi i moshuari i kishte lënë detyrë që të komunikonte nëpërmjet sinjaleve me ta, sa herë që të tunte ai telin e rrobave tregon vajza, apo sa herë që ai të tregonte me lazer infra të kuq në shtëpinë e saj, apo sa herë që ai të ndiste me zë të lartë kastafonin e shtëpisë, ajo duhet të paraqiteshe në banesën e tij, ku ai kryente veprime abuzime seksuale me të.
Pra ky ishte një lloj komunikimi me sinjale për të kuptuar dhe për të shmangur çdo lloj dyshimi tek familjarët apo te banorët e tjerë të fshatit Çeligrad, me qëllim që të shuhej çdo lloj dyshimi që ai mund të kryente abuzim seksual me ata. Dhe kjo gjë kishte ndodhur nga gushti i vitit kaluar dhe deri në momentin që u arrestua. Po. Sigurisht që si çdo lloj rasti pedofilie, edhe në këtë rast kemi të njëjtin lloj trajtimi të viktimës, pasi në dosjen e tij morë del qartë që Leonida Rexhepi për të mbajtur kontakte të mira apo për të mbajtur një raport të afërt me vajzën, her pas here i blinde në dyqane çokolata, artikuj të ndryshëm, duke e gënjur të shtetase me qëllim që ajo të mbante një raport të afërt me këtë individ, ku ai sigurisht që më pas edhe abuzonte seksualisht. Sigurisht që tashmë para trupi gjykus Leonida vet para trupi gjykus, por edhe si para edhe para hetuesve Leonida vet e ka mohuar në mënyrë kategorike këtë ngjarje. E ka pranuar që i ka bler çokoladë apo artikuj të tjerë ushqimor në dyqanet e fshatit dhe më pas e ka ja ka dhënë kësaj vajzës vogël, por nuk ka pranuar që të ketë kryer raporte seksuale me ta apo veprime të turshme me të. Por është një diçka që duhet ta themi që vajza po duke pasur një komunikim me gjyshen e saj dhe gjyshja nga ana tjetër duke pasur në dieni që Leonida Rexhepi ka abuzuar seksualisht dhe vazhdojnë në mënyrë të vazhdueshme të abuzonte me mbesën e saj, e ka orientuar të mbesën që t'i bëjë një video për gjim këtij personi në momentin kur ata kanë qenë të dy së bashku. Dhe ky video për gjim ka shërbyer dhe ka qenë elementi kyç i kësaj çështje hetimore që të kryhej. Pra, nëntëvjeçare e ka regjistruar. E ka regjistruar me telefon në momentin kur kanë qenë të dy së bashku në banesën e tij në fshatin Çeligrad dhe pikërisht ky video për gjim ka shërbyer pra arrestimin e menjëhershëm të tij, pasi fillimisht edhe policia dhe prokuroria kanë nguruar të kryejnë një arrestim të menjëhershëm për shkak se kemi thënia dhe kundërthënia dhe ishin ende të pabindur nëse si qëndron e vërteta, pasi kishim dy dëshmi që kundërshtonin njëra tjetrën, por nuk kishim një provë të bindse që të vërtetonte aktet pedofilie të këtij personi. Por fakti kur është dorëzuar dhe video për gjimi, është kuptuar gjithçka. Nuk të paktën nga ato që kam lexuar, nuk rezulton që ky video përgjim të jetë me pamje filmike. Ka pamje filmike, por nuk shfaqet personi arrestuar Leonida Rexhepi, por është vetëm në një komunikim audio me vajzën, kur sigurisht që i thotë që je larë, je shpëlarë, më ka marrë malli për ty. Dhe më mandej vazhdon biseda duke kërkuar që ai të abuzoj seksualisht me ta. Pra është një ngjarje që nga ana hetimore dhe nga ana e checking facting, apo të hetimin me fakte, është e provuar pasi kemi të bëjnë me një rast që jo vetëm që kemi dëshmi, po kemi edhe një video përgjim, plus që kemi edhe dëshmin e nënës dhe gjyshes, por dhe është dhe një dëshmi tjetër në dosje e familjarve të vetë, kushërinjve të vetë vajzës dëmtuar, të cilët e kam parë që herë pas here Leonida Rexhepi ka hedhur çokolata nga muri, nga avllia, po nga rruga në oborin e saj, kur vajza e mitur ishte duke luajtur në obor. Pra, janë disa prova që shkojnë në unison me njëra tjetër, në të cilat mbështesin të gjitha akuzat për pedofilin ndaj 72 vjeçarit Leonida Rexhepi. Po aktualisht me 9 vjeçaren, çfarë po ndodh? Vazhdon të jetojë në banesën e saj, është marrë përsipër nga institucionet? Me 9 vjeçaren ka institucionet tjera që janë institucionet e rehabilitimit, por edhe institucionet e psikologut. Dhe të gjitha masat që merren për trajtimin psikologjik të saj, por edhe të trajtimin psikologjik të familjes për sa i përket gjendjes shpirtërore dhe emocionale të vajzës, por edhe të familjes, pasi nuk është gjë e lehtë që të kryhet abuzimi seksual, qoftë edhe me veprime apo me indicie të turshme,
ndaj një minorene dhe më pas ajo të mbahet dhe trajtohet sërish me një jetesë zakonshme në një fshat ku të gjithë njohin njëri tjetrin dhe sigurisht që opinioni i çdo qytetari apo banori atje rëndon shumë mbi shpatullat e asaj familje. Kjo ka bërë edhe nënën dhe gjyshen që nuk kanë denoncuar. Po, pikërisht kjo ka bërë, por për shkak të opinionit, kanë marrë vajzën 9-vjeçare, për një vit e kanë lënë në duar. Për shkak të frikës të moshuarit. Të moshuarit se mos vallë mund t'i bënte një denoncim mund t'i bënte. Po pse kishin pasur përplasje Elton? Nuk kishin pasur. Nuk kishin pasur përplasje, por gjithmonë të dyja kemi të bëjmë me një familje që ishin e përbërën vetëm nga tre femra, vajza dhe gjyshja edhe nena. Dhe gjithmonë shkonin me indicien që nëse do ta denoncojmë do mund na bëj keq. Dhe prandaj dhe e kanë lënë situatën në gjendje të lirë. Vajza 9-vjeçare nuk jetonte me babain dhe me nënën, po vetëm me nënën, nuk jetonte me prindrin. Duke po pikërisht, po. Po, e qartë që duke lënë gjendjen në situatën në gjendje të lirë, kanë sjellë që personi të abuzohej nga muaji i gusht deri në ditën e vazhdimshme me vajzën 9-vjeçare. Por, me sa duket, kam shtypjen që rasti, denoncimi i rastit të Sarandës dhe bërja publike, qoftë në për studiot televizive, qoftë në media, qoftë në mediat online, qoftë për edhe në polici, si duket e kanë ndërgjecuar nenën dhe gjyshen dhe cilët të marrë një kontakt me mësusen. Dhe fill, pasi është marrë kontakti me mësusen e shkollës, më pas ka rrjedhur informacionin drejt e psikologja dhe më pas ka shkuar rastin në polici. Por, këto të dyja femrat, plus dhe vajza 9-vjeçare e kanë mbajtur të mbyllur të gjithë të skandal, duke mos e ndarë këtë histori pedofilie me një person tjetër, apo me një person që do të kishte guximin të denonconte këtë ngjarje, por e kanë lënë duke sjell një pasojë shumë të madhe, por edhe një kohë shumë të madhe të abuzimit seksual me vajzën e mitur. Ky nuk është rasti vetëm, e thash edhe në fillim të fjalimit tim, që ka ndodhur raste të tilla, pasi kemi rastin më të rënd të Ardian Prenjasit në Tiranë, i cili është dënuar, me sa më kujtohet, nga burgin për i heqëm, që kishte abuzuar me më shumë se 2-3 fëmijë në Tiranë, por që këto janë raste që gjithmonë media, por edhe policia duhet t'i çedojë dhe duhet t'i skedojë këta persona dhe të krijohet një hartë të këtyre individve se ku ta veprojnë, dhe në mënyrë që edhe policia, por edhe komuniteti i zonës, por edhe psikologët, por edhe rrethi i mësuesve ku shërbejnë, ti ketë të çekuar dhe ti mbajnë larg këta individ, larg institucioneve, qoftë shkollore, por qoftë edhe larg banesave të tyre. E vërtet, ashtu siç ndodh realisht edhe në vende të tjera. Po sigurisht. Kjo gjë do të ndodhi në Shqipëri. Elton, unë të falenderoj që të pata në studio dhe për gjitha informacionet që përcolle. Urojmë, por Do ndodhi sërish në Shqipëri, fatkesish, por uroj mos gjojmë lajme të tila se janë të dhimshme. Pasi kemi këto personaje, pra pedofilët, janë shumë të vështirë për të kuptuar në komunitetin e përdishëm, pasi gjithmonë janë ata personaje që kryen mirësi, kryesisht viktimat e tyre i përshkojnë në thonjza në përmjet mirësive që bëjnë jo me çokolata apo me artikujt të tjerë, me qëllim plus që çekojnë fëmijë të mitur që nuk kanë mbrojtje apo janë të dobët, apo që jetojnë vetëm me një prind, apo që jetojnë vetëm me një prind, dhe duke shfrytëzuar tilla raste, ato arrin që të depërtojnë dhe të shfaqin epshet e tyre seksuale për të abuzuar. Prandaj që e them edhe një herë që në çdo rast që të çekohet, qoftë nga media, apo qoftë edhe nga policia, sigurisht që duhet të krijohet një hartë që të bindet qof policia, por edhe të jepet informacioni gjerë edhe për mësusët me qëllim që ta personat të mbajnë larë nga ambjente shkollore, por edhe qoftë edhe nga individet në përbanesa apo ku do tjetër me qëllim që të mos i jepet mundësia për të abuzuar seksualisht me fëmijët. E qartë, falenderoj Elton, falenderoj. Ka ardhur momenti dashur miq të ndjekim këshillat e biznesit dhe rikthehemi sërish bashkë pasi kemi shumë lidhje Skype që do lidhemi me botën, me shumë shtete të ndryshme për të folur për situatën COVID-19, pandeminë botërore. Vetëm pas pak bashkë.
Këtë pasdite do të lidhemi me Kosovën, me Kinën, me Shtetet Bashkuara të Amerikës së dashur miq, jo për të kuptuar se si është situata në këto vende, por për të mësuar edhe studimet e fundit që kanë dalë tashmë për COVID-19. Do të lidhemi në këtë moment me Kosovën, është gazetari Agim Krasniqi nga Prishtina për të na përcjellë lajmet e fundit, por fillimisht ne do ndjekim një material që ka përgatitur stafi për të kuptuar se si janë shifrat e raportit të shëruarve dhe të infektuarve në Kosovë. Ndjekim materialin dhe lidhemi live me Prishtinën. Deri më tani në Kosovë janë regjistruar 763 raste me koronavirusin e ri. 21 persona kanë vdekur, ndërsa 166 janë shëruar. Kosova raportoi të dielën 32 raste të reja me COVID-19, siç bëri të ditur Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Një 44-vjeçar i shtruar në spital që prej 17 prillit humbi jetën nga koronavirusi. Sikundër thuhet, pacienti ishte në gjendje të rëndë dhe vuante nga sëmundje të tjera shoqëruese. Në 24 orët e fundit në Kosovë janë shënuar 32 raste të reja me COVID-19. Të gjitha rastet pozitive të 24 orëve të fundit janë raste kontakti, konkretisht 20 në Pej, 4 në Runjev, Kaçanik, 2 në Deçan, 1 në Hoç e qytetit Prizren, 1 në Sallagrazhd, Suharek dhe 1 në Shtim. 6 persona të prekur nga COVID-19 janë shëruar gjatë 2 ditëve të fundit në Kosovë. Ky fakt bëhet i ditur nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Ndërkohë, brenda këtij harku kohoru zbuluan 62 persona të infektuar. Por Kosova u përfshi në debate të forta politike në mes të pandemisë, sa radhë qeveria. Veprimet e presidentit Kosovës Thaçi për formimin e qeverisë së re nuk janë shoqëruar edhe me publikimin e letërkëmbimeve të cilat mund të jenë objekt shqyrtimi në gjykatën kushtetuese. Presidenca vetëm ka lëshuar njoftim për letrën që Thaçi ja ka dërguar kryetarit të LDK-s, Isa Mustafa, për t'ia kërkuar mandatin, por nuk e ka publikuar letrën zyrtare, ashtu siç ka vepruar 5 herë kur mandatin ja kërkonte Albin Kurtit, televizjes Vetvendosje. As LDK-ja nuk ka treguar nëse ja ka kthyer letrën Thaçit, e cila tashmë e ka nominuar kandidatin në strukturën e partisë dhe po i zhvillon negociatat me partnerët e mundshëm për koalicion. Ish-kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani ka thënë se dekreti i presidentit mund sfidohet ditën që nxirret dhe mandatohet njëra prej partive jo fituese. Lëvizja Vetvendosje ka paralajmëruar dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese, sapo presidenti i formalizoi veprimet e tij me shkresa. Zyrtarët e këtij subjekti kanë thënë se në kushtetuese do dërgohet edhe letra që po mbahet fshehur nga ana e presidentit. Do të lidhem në këtë moment nëpërmjet Skype-it me gazetarin Agim Krasniqi dhe përshëndes. Përshëndetje zoti Krasniqi. Përshëndetje Report TV. Shumë zhvillime politike ka në Kosovë këto ditët e fundit, por e nisim një herë me situatën COVID-19. Si është situata ditët e fundit në Kosovë? Po tani më veç shteti i Kosovës, respektivisht qytetarët e saj, u futën në javën e 7 të fazës zyrtare të pranimit të COVID-19 në Kosovë. Kështu që ballafaqimet të pothuaja janë identike, sikur edhe lajmet që na vijnë nga shtete tjera, më në rritet gradualisht numri të infektuarve, por nikosisht edhe format dhe proceset e menaxhimit të situatës janë duke shkuar konform planifikimeve dhe përcaktimeve të institucioneve dhe që janë duke u marrë me menaxhimin e situatës COVID-19. Sa i përket numrit të infektuarve, aktualisht si mas të dhënave zyrtare në Kosovë janë të infektuar 780 qytetarë apo pacienti quaj ashtu. 22 prej tyne për fat keq kanë vdekur, ndërsa deri më tani numërohet se janë shëruar 201, domethënë pacientë të cilët ishin të infektuar me COVID-19 dhe tani gjenden në shtëpitë e tyre. Kush janë komunat që kanë numrin më të lartë të qytetarëve që janë prekur tashmë nga COVID-19? Po Prim, Malisheva, nëse nuk gaboj, aty që nga fillimi ka qenë një lloj vatre e shpërndarjes virusit COVID, domethënë 19, pastaj Gjilani, bukur me një numër të madh, dhe tani së fundmi Peja ka rezultuar që ka një rritje të numrit të infektuarve si pasojë e pakujdesisë së qytetarëve që në një rast, për fat keq, në një rast varrimi që kishte ndodhur atje, kishte pas të infektuar gjithë që e rriti numrin e
të infektuara në komunën e Pejës. Pa përjashtuar edhe komunat tjera të cilët silet aty numri, dhe më thonë në proporcional, apo në kuptimin në përqindje të shpërndarjes njëjtë, sikur edhe në komunat tjera, varësisht prej numrit të banorve dhe funave të organizimit, të menaxhimit të COVID-19. Zoti Krasniqi, kush është mosha mesatare e të prekurve me COVID-19 në Kosovë? Në Shqipëri, mosha mesatare është 48.6 vjeç. Po në Kosovë? Po, nuk mund të nxjerret në përqindje e tillë. Mendoj që do të ishte jo profesionale të logaritej këtë formë, sepse kryesisht virusi me pasoja ka prekur gjeneratën e shtyrë, dhe më thonë të prekurve, sepse si mas informacioneve që na vinë nga institucionet relevante të cilat janë duke u merru me këtu, logaritet që ka pasur dhe të infektuar në moshën e re, gjë që nuk ka lënë pasoja, por nuk e kanë diktuar që e kanë pasur virusin, e kanë të kaluar si kur edhe viruset tjera të rëndanta. Mirë po, tek moshe e shtyrë, sidomos tek pacientët të cilët edhe vuajnë nga smundje tjera kronike, në fakt koronavirusi vetëm sa e ka kesuar gjendjen edhe deri në fatalitet, domthonë si pasoj edhe të smundjeve tjera të cilët janë ballafaquar pacientët. Në fakt, Kosova ka numrin më të lartë të infektuarve duke e krahasuar me Shqipërinë. Shqipëria ka numrin më të lartë të personave që kanë humbur jetën nga COVID-19. Si ka mundësi që Kosova, me një numër më të ulët të popullsisë duke e krahasuar me Shqipërinë, ka më shumë të infektuar? Nuk respektohen masat në Kosovë? Nuk mund të vinë një konkluzion të tillë që nuk respektohen masat. Mirë po, kohëve të fundit, lëvizjet e qytetarëve, sepse kemi pasur edhe të ardhur njërë të organizuar nga shtetet të cilat i kemi bashkë kombasit tanë në perëndim. Kjo ka ndikuar që të rritet numri, duke pas parasysh që edhe ata të cilat janë futur në format të ndryshme, dhe më thonë në shtetin e Kosovës, kanë mund kemë pasur virusin dhe të mos kemë ditur për një gjithë të tim, që ka ndikuar edhe në rritjen e rasteve brenda familjes ku ata kanë jetuar, apo edhe në rrethin pak më gjerë familjar, apo edhe në rrethin shoqëror. Kjo kohëve të fundit, domthonë këtë javën e fundit, ngriti në masë të madhe numri, sepse deri tani ishim jashtëzakonisht në nivel të ulët, edhe dëshmëria ishte më e ulët në rajon me numrin e banorëve. Bile Kosova ishte më e ulët, pastaj vinte, nëse zgaboj, Mali, Zi, Shqipëria. Llogaritë është një ndër vendet me vdekshmëri më të ulët në raport me numrin e banorëve të shtetit. E qartë. Si është situata politike? Shumë zhvillime kohët e fundit nga politika. Atë vinë lajme nga Kosova? Po, për fat të keq, dhe më tonë shteti Kosova, respektivisht qytetarët e Kosovës, po ballafaquan edhe përveç Covidit kësaj pandemie, po ballafaquan edhe me procesin e krizave politike në këtë rast. Për fat të keq, kemi në një situatë krizës institucionale, sepse pas mocionit të mosbesimit të shprehur nga parlamenti në raport me qeverinë, tani kemi një krizë institucionale që për fat të keq po ndikon edhe në opinionin publik, si një depresion, po e quaj ashtu, në situatën aktuale, dhe që jemi në këtë situatë ku jemi. E qartë, unë të falenderoj Agim Krasniqi që të pata në këtë lidhje Skype dhe për gjitha informacionet që përcolle, për atë që pëndodh aktualisht me situatën COVID-19 në Kosovë. Të falenderoj. Falenderit të juve, të shpresojmë që dhe t'ja dalim bashkë, ta t'i kalujmë këtë situatë dhe të bëjmë i pjesë të manë e një shëslije më dhejnë e sisë për menagjotë dhe në shtetet tjera. Falenderit juve. Të falenderoj, por lajmet mira na vinë, lajmet mira na vinë nga bota, kështu që do t'i ja pas pak, kështu që na ndiqë dhe të falenderoj. Falenderit juve.
Të dashur miq, shumë ekspert kanë qëndrime të ndryshme për sa i përket rritjes së temperaturave dhe stinës së verës që mund të zhduket COVID-19. Por gjërat i bën më të qarta eksperti i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, njëkohësisht dhe këshilltar i ministrit italian të shëndetësisë, i cili ka thënë në një intervistë për mediat italiane se ingroti dhe lagështia mund ta zhdukin virusin dhe kjo pandemi nuk mund të vazhdojë aq gjatë sa ishte menduar. Do ndjekim një material pasi ky është lajmi i fundit që mbërin në jo vetëm Report TV, po kudo. Ndjekim lajmin dhe rikthehemi. Qendra Kombëtare për Parandalimin dhe Kontrollin e Epidemive ka deklaruar se vaksina ndaj COVID-19 mund të jetë gati për rastet urgjente në muaj shtator. Mbase në shtator, ne mund të kemi gati vaksinën për rastet urgjente, ka deklaruar drejtori i CDC-s, Gao Fu. Për shembull, nëse ne do të kemi urgjenca në rast për hapje të një faze të dytë të epidemisë, vaksina, edhe pse ndodhet në fazën e dytë ose të tretë të testit klinik, do të përdoret për një grup të caktuar njerëzish. Ata do të jenë punonjësit e shëndetësisë, ka deklaruar Gao. Ai ka shtuar se vaksina mund të jetë gati për të përdorur në mas në fund të këtij viti ose në fillim të vitit tjetër. Gao deklaroi se aktualisht Kina ka dy vaksina kandidate, të cilat janë duke kryer testin klinik. Njëra është vaksinë vektore dhe tjetra është vaksinë e paaktivizuar. Gjatë intervistës, drejtori i CDC-s deklaroi se shumë e domosdoshme që vaksinat të kryejnë të plot testin klinik në mënyrë që të jenë të sigurta dhe efektive. Ne nuk duam që pas kësaj të kemi fjalën mbase. Aktualisht janë 70 lloje vaksinash në krijim në të gjithë botën. Anthony Fauci, ekspert dhe drejtues i repartit amerikan për përgjegjësinë ndaj koronavirusit, ka parashikuar se do duhen nga 12 deri në 18 muaj kohë për të bërë gati vaksinën për publikun. Megjithatë, disa ekspert janë shprehur optimist duke thënë se 18 muaj është shumë pak në krahasim me zhvillimin një vaksine normale, e cila do gati 10 vjet kohë për të krijuar. E në fakt ndodh edhe në transmetim live që ndonjëherë kronika ngatërohet, kronika që sapo ndodhi që të kishte lidhje me lajmet e fundit që vijnë nga Kina, ku tregohet qartë nëpërmjet materialit që kishte përgatitur stafi se në shtator Kina ka gati vaksinën, por unë në këtë momente do të lidhem me Kinën, pikërisht me Pekinin. Është kolegu jon Edison Myrtezaj për ta dhënë informacionet e fundit dhe e përshëndes. Përshëndetje Edison. Përshëndetje mbrëmë. E dëgjova në fakt isha duke ndjeku pikërisht një material që na i keni sjell ju. Në orët e para të mëngjesit. Patjetër, patjetër. Po. Patjetër, isha duke dëgjuar pikërisht momentet kur edhe kolegja Ida Lami ishte duke pikërisht duke transmetuar kronikën dhe ajo që unë dua të sqaroj më tepër është se në fakt janë vetëm dy vaksina për momentin, por në fakt janë tre vaksina të prodhuara nga qeveria kineze dhe nga virologët. Po? Por dy vaksina janë për momentin janë duke u testuar klinikisht sepse ka përfunduar pikërisht hapi i parë. Hapi i parë ka të bëjë gjithmonë me prodhimin e vaksinës. Ndërkohë që tashmë ka nisur hapi i dytë i cili është pikërisht testimi klinik i këtyre vaksinave. Ndërsa vaksina e tretë është pikërisht pa aktivizuar ose është lëm pak më një, pikërisht është kjo vaksina si do të mendohet për të hedhur në muajin shtator nëse do të ketë një val tjetër pikërisht të infektimit me koronavirus. Sepse mendohet që ndoshta gjatë muajve të vjeshtës pikërisht ku fillon edhe koha freskohet, edhe ftohet, mund të kemi ndoshta një val tjetër, pra është një plan i dytë nga qeveria kineze dhe nga virologët pikërisht për këtë vaksinë. Dhe mendohet që kjo vaksinë, pra nëse do të hidhet në dispozicion në muajin shtator, do të jetë në dispozicion pikërisht për ata të infektuar të cilët do të jenë në një stad të avancuar të infekcionit, jo ata të cilët sapo janë infektuar, në një stat avancuar, ndoshta edhe pikërisht në momentet e fundit të jetës. Pra, kjo është vaksina e cila është lënë për momentin. Ndërkohë që mund të them se vaksina e parë është e rëndësishme pasi duhet shihet nëse do të ketë probleme përsa i përket do të prodhoj pikërisht antitrupa, nëse do të godas pikërisht nëse do të godas pikërisht infeksionin nga koronavirusi. Ndërkohë që po verifikoj se sa doza do të hidhen pikërisht do të injektojnë trupin e njeriut dhe sa do të jetë sasia e dozës pikërisht e kësaj vaksine që do të jepet. Ndërkohë që faza e tretë ka të bëjë pikërisht me testimin dhe injektimin e saj në trupin e njeriut. Do të jenë pikërisht zonat më të goditura, siç është Hubei, Wuhan, apo edhe zonat të cilat janë goditur më rënd pikërisht nga koronavirusi. Më pas do të fillojë një kurbë ulje pikërisht me zonat më pak të goditura dhe ato shumë pak të goditura. Kjo është pikërisht për momentin. Ndërkohë që dua të theksoj se ndërsa vaksina e pa
pa aktivizuar, do të nisë testimin e saj, vaksina më e dytë, më falni, do të nisë testimin e saj pikërisht 12 ditë mbasi ka marrë provimin pikërisht nga qeveria kineze dhe nga qendra kombëtare e virologjisë këtu në Kinë. Por kjo vaksin, ndryshe nga e para, do të jetë pikërisht për një grup të caktuar njerëzish. Është menduar pikërisht nga specialistët që rreth 98 persona, të cilët në mënyrë vullnetare do të ofrohen pikërisht pranë Institutit të Virologjisë Kombëtare në Kinë, pikërisht për të prodhuar të vaksin. Dhe do të jetë mosha nga 18 deri në 60 vjeç. Pikërisht kjo fashë kësaj moshe do të jetë ajo e cila do të fillohet të vërshkohet se si do të procedohet me vaksinën, nëse do të ketë probleme të tjera. Ndërsa vaksina e pa aktivizuar, do të jetë pikërisht ajo e cila do të hidhet në muajin shtator. Ndërkohë qeveria kineze ka për të ditur se njëra nga këto tre vaksina do të qeveria kineze ka bërë një bashkëpunim pikërisht edhe me qeverinë australiane, pikërisht në Perth të Australisë, ku Instituti Virologjik i këtij qyteti në bashkëpunim me atë kombëtar të Kinës do të bëjë një marrëveshje pikërisht me zhvillimin më tej të kësaj vaksine pikërisht në Australi. Dhe nëse do të ketë pikërisht persona të infektuar, sepse pikërisht në muajin e dimrit kur ne në verë, ne gjatë kohës së verës, ata janë në dimër sepse janë të dy hemisferat në ndryshim e kohë. Nëse atje do të ketë pikërisht për arsye të kohës së ftohtë, mund të ketë persona të infektuar. Kjo vaksinë do t'ju ofrohet edhe qeverisë australiane pikërisht për personat e infektuar. E qarë, si është situata këto ditë e fundit në Kinë? Pasi e dim që zonat më problematike janë në kufi me Rusinë. Po, ajo është provinca Heilongjiang, qyteti i Harbinit, i cili në fakt u fut në një karantinë para dy ditësh për shkak edhe të rreth 85 personave të infektuar, ndërkohë që ajo që duhet të them është një informacion shumë i fundit. Pikërisht të gjithë personat që do të futen nga Rusia apo nga zona të tjera në provincën Heilongjiang dhe qytetin e Harbinit, si dhe qytetin e Suifenghe, pikërisht në kufirin e Rusinë, nuk do të kemi mundësinë për të bërë pikërisht vetëm 14 ditë karantinë, do të bëjmë 21 ditë karantinë, 14 në karantinë detyruar dhe 7 në karantinë pranë shtëpisë. Ndërkohë, në provincën e Mongolisë së Brendshme, pikërisht në kufirin me Mongolinë dhe Rusinë, të gjithë personat që do të hyjnë nga ato zona jashtë Rusisë, do të shtyhen, pikërisht do të bëjnë 28 ditë karantinë, pra 14 ditësh. 14 ditë të detyruara pikërisht nga qendrat e ngritura nga qeveria, si dhe 14 ditë të tjera pranë ambienteve pikërisht në shtëpitë e tyre apo në ambientet të cilat mendojnë ata se do të kalojnë këtë karantinë. Kjo është vendimi për shtyrjen e datës së karantinës. Është marrë pikërisht sepse shumë persona shfaqin simptomat e koronavirusit edhe mbas 14 ditësh. Pra, infektojnë në mënyrë të pavetëdijshme shumë persona dhe pikërisht për këtë shkak është marrë vendimi që ditët e karantinës të shtyhen në Mongolinë e Brendshme 28 ditë dhe në provincën Heilongjiang plot 21 ditë. E qartë. Por lajmi i mirë që vjen nga Kina pikërisht sot është për tre vaksinat, ku në shtator do të bëhet, mund të themi, edhe eksperimenti i parë tek njeriu. Të falenderoj. Shpresoj që vaksinat jenë gati, sepse edhe drejtori i SSDS-s ka theksuar se shpresoj që vaksinat jenë në muajin tetor, në muajin shtator. Megjithatë, është duke punuar një grup specialistësh në mënyrë speciale. Ata janë duke punuar më tepër në një program më të ndjeshëm, ndoshta nga kolegët e tyre, të cilët janë duke punuar në vaksinat e tjera. Pikërisht për një fat të tillë. E qartë, 70 vaksina po punohen momentalisht në të gjithë globin tonë dhe 3 po punohen vetëm në Kinë. E qartë, të falenderoj Edison për këtë lidhje Skype dhe për gjitha informacionet që përsole për Repolitics për Shqipërinë. Të falenderoj. Faleminderit, na të mirë. Dhe pak më parë dashumish, dhash një lajm të mirë, një lajm të mirë që vjen nga OBSH-ja, një ekspert i OBSH-s, ka dhënë një lajm të mirë që pandemia nuk do zgjasi aq sa ishte menduar. Ndaj ndjekim tani këtë material sepse tani e kemi gati. E ndjekim. Shumë ekspert kanë qëndrime të ndryshme për sa i përket rritjes së temperaturave dhe stinës së verës. Për disa nuk do të ndryshojë asgjë për sa i përket përhapjes së koronavirusit, por të tjerë mund të rinë më të qetë. Por gjërat i bën më të qartë Walter Ricardi, ekspert i Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe këshilltari i Ministrit Italian të Shëndetësisë, Speranza, tha në një intervistë për gazetën Il Mezzogiorno se i ngroti dhe lagështia mund të zhdukin virusin. Edhe se për këtë bindje ai është mbështetur tek një studim i 24 prillit të prezantuar nga nën sekretari për sigurinë e brendshme në shtëpinë e bardhë. Sipas këtij studimi, në një ambient të mbyllur me një temperaturë 24 gradë dhe me një lagështi prej 20%, virusi mund të rezistojë në një sipërfaqe për 18 orë, ndërsa me 35 gradë dhe me 80% lagështi, jetëgjatësia e tij nuk është më shumë se një orë. Por nëse flasim për ambiente të hapura në diell, mjafton një temperaturë prej 24 gradësh dhe i njëjti nivel lagështie që virusi të zhduket për 2 minuta.
Gjithsesi, nuk është e thënë se këtë verë virusi do të zhduket totalisht. Walter Ricardi u shpreh se virusi do të qarkullojë dhe duhet vazhdojmë të respektojmë rregullat higjienike dhe distancimin social. Për sa i përket përdorimit të maskave, përfaqësuesi i Italisë në Organizatën Botërore të Shëndetësisë u shpreh se është e pashmangshme nëse hym në një ambient të mbyllur dhe aty ku nuk mund të ruhet distancimi i sigurisë. Ndërsa në rrugë ose gjatë shëtitjes nuk duhet, por mirë është ta kemi gjithnjë me vete. Dhe do kalojmë në këtë moment të dashur miq në Shtetet Bashkuara të Amerikës, aty ku numri i infektuarve me COVID-19 po rritet. Nga 3 milion të infektuar në të gjithë botën, mbi 1 milion të infektuar janë pikërisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do ndjekim një material që kemi përgatitur dhe do lidhemi live me New Yorkun. SBA-ja është territori më i prekur nga koronavirusi deri më tani, ku numri i viktimave ka arritur në mbi 50.000. Që kur është konfirmuar rasti i parë me këtë virus në Kinë, ai është përhapur në më shumë se 210 shtete dhe territore, e ndërsa Organizata Botërore e Shëndetësisë ka ngritur alarmin për trendin e përhapjes së kësaj sëmundje në Afrikë, Europën Lindore, Amerikën Qendrore dhe Amerikën Jugore. Nisur nga fakti se është vendi më i prekur ku pothuajse 1/3 e vdekjeve nga virusi, New Yorku ka vendosur që të lejojë farmacitë që të kryejnë teste për COVID-19. Rreth 5.000 farmaci do të kryejnë teste, me qëllim që brenda një dite të arrijnë të kryejnë 40.000 të tilla. Në vetëm 2 muaj në SBA, numri i atyre që kanë humbur jetën nga COVID është pothuajse i barabartë me numrin e të vrarëve gjatë 20 viteve luftë midis Vietnamit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vitet 1955-1975. Në Shtetet e Bashkuara në 24 orët e fundit u regjistruan 1303 vdekje të reja nga infeksioni koronavirusit për një total viktimash prej më shumë se 56.000, kurse të identifikuarit pozitiv janë 988.000. Presidenti Trump tha gjatë një konference për shtyp në shtëpinë e bardhë se është i bindur që shumë shkolla në Amerikë do të rihapen, megjithse për një periudhë të shkurtër kohe, pas mbylljeve për shkak të pandemisë nga koronavirusi, duke përsëritur se projeksionet ishin që në SBA të kishte një numër katastrofik vdekjesh, por fal masave të marra u shmang tragjedia. Dhe do të lidhem në këtë momente me këngëtaren Nicoleta Vokri me banim në New York dhe përshëndes. Përshëndetje Nicoleta. Përshëndetje Odeta. Na keni emocionuar pa fund me ato video që postoni në rrjetet sociale. Që më faleminderit, ju falenderoj shumë, gjithë pa kutulli, urimet matë për zemrëta. Dhe që anërisht, du të falenderoj gazetarën tuj Elza, që me kontaktoj edhe me ftoj. Shumë faleminderit gjithëve. Nicoleta, sa vite keni që jetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Në shtator të këtij viti bahen 3 vite që ne kemi ardhur këtu. Kemi ardhur me lotari amerikane. Si po i kaloni këto ditë në izolim, së bashku me familjen? Në fakt të deta, ashte trishtueshme, sepse ne përprisnim pranverën, por dhe sigurisht është shumë të shtushme kur mendon që kemi humë kaq shumë jetë njerëzit të pafajshëm, por mundohem që të bëj gjëra sa më dobishme dhe që më bëjnë që të ndjehem sa më mirë bashkë me bashkëshortin tim, sepse ne vetëm jemi dy persona në familje. E qartë, besoj që ky izolim të ka dhënë mundësi për projekte të reja. Sigurisht, kam vazhduar në fakt të vazhdoj mendimet për projektet që kisha. Kam menduar për projektet që do t'i realizoja në Shqipëri kur të thesha për pushime, por kur do që të bëhet e mujton, edhe shpresoj që mendimin e Zotit do të bëhet e mujton që të vim për pushime dhe t'i realizoj këta projekte. Por ndërkohë, normalisht, neve nuk na mungon muzika në shpinë tonë dhe falë Zotit, tashi po shpërndzojmë edhe më shumë. Këtë them që të marrim atë anën më të mirë, edhe pse nuk është e thjesht kjo për shumë arsye, jo vetëm për mua, por për gjithë botën dhe veçanërisht për Shqipërinë. E qartë, shumë artistë këtu në Shqipëri po mundohen të realizojnë koncerte live në këtë botën virtuale për të gjithë shqiptarët. Gjë që ka ndodhur edhe me ju duke postuar video, duke kënduar dhe keni kënduar një këngë italiane dhe pse pikërisht zgjodhët një këngë në gjuhën italiane. Për ta ndarë me shqiptarët këtu. Po.
unë në fakt këndoj në shumë gjinit ndryshme dhe sigurisht hapët e mi i kam njës me kangë shqiptare dhe mas shumë t'i shkodrane sepse unë i kam trashëgimi familjare duke njës nga baba jam Indir që ka ken një violinist po ashtu me vlajnë që ka studiu për klarinet dhe është një organist shumë i mirë edhe të vazhdu me bashkëshortin tëmë që kam baru studimet për kitarë klasike. Por kam zgjell muzikë italiane, sepse unë, si që thash, i ndjek dhe i duhet gjenit, gjdo muzikë të bukur, unë kam baru studimet në konservatorin e Bolonjes dhe kam një lidhje veçantë me Italinë. Kështu që, për këtë arsye plus që është një muzikë shumë e bukur, prandaj e zgjolla, ishte edhe një sugjerim i miku dhe kolegut tonë Kristi Pejcaj, që është dhe violinisti i asaj kange. E qartë, në kitare është Kristian Sheldja. Me kitarë është Kristian Sheldia, është bashkëshorti. A, është bashkëshorti juaj, bëtë mirë që e prezentuat. E dashu Nikoleta, për pare se ta ndjekim atë video, sepse gazetaria jonë Elda Lamja monitoron dhe ju ka monitoruar dhe ka përgati atë video, ta digjojmë edhe në Repolitiks, një zëtë mbrekullushëm, nuk e di pse gjithë shkodranët kanë atë shpirtin artistit. Zë shkodranë që kam njohur... Brënda vetës janë të gjitha artist, jo ju që keni studuar për muzikë dhe keni një zë vërtet së mbrekullushëm. Keni një mesaj për shqiptarët? Po, kam një mesaj. Si që thashe dhe ma për para, nuk ka kështë të thjesht që tjetojmë kështo, por në shqiptarët këna dhanë prova që i përvalojmë vështirësit, dhe të vlerësojmë gjanët e mira, si të janë dhërata ma bukur që është familia dhe shnejti saj plot, dhe të mundohen nësa më shumë që të shohim gjanët bukra, të ndjekim artin dhe veçanërisht muziken dhe dëgjoni sa më shumë muzikë. Nikoleta Vokri, të falenderoj që të pata në këtë lidhje Skype. Ju falenderoj juve, ju uroj qëtë të mirë, sa më shumë suksese, falenderoj që me vlerësoj. Dhe regjia, le të hapi volumi dhe të ndjekim zërin e mrekullueshëm të Nikoletës. Thank you.
Jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit, dashur miq, dhe do të kem në një lidhje Skype një mjeke psikiatre, pikërisht mjeken Ariana Reli, por fillimisht ne do ndjekim një material që ka përgatitur gazetaria Elda Lamja, pse gratë i rezistojnë më mirë virusit se sa burrat. Ndjekim materialin dhe lidhemi me mjeken. Studiuesit ende nuk janë plotësisht sigurt pse ndodh kjo, por tashmë ka disa dhëna interesante. A mund t'jetë norma më e lartë e pirjes së duhanit tek burrat, kjo që shkakton këtë probabilitet të prekurit nga virusi. Përgjigjet qëndrojnë në gjenet dhe hormonet në trupin ton që po i vendosin burrat në një risk të lartë nëse ndeshen me virusin. Një kontekst kryesor për këto pyetje lidhet me një larmidallime shkryesore biologjike në mënyrën se si burrat dhe gratë luftojnë kundër infeksioneve. Për shembull, gratë kanë tendencë të japin një përgjigje më të fortë imune. Studiuesit mendojnë se kjo gjë është pjesërisht e saktë, pasi shumica e grave kanë dy kromozone. X dhe kromozoni X ndodh që të përmbaj shumicën e gjeneve që lidhen me sistemin imunitar, dhe ato me dy kromozone X kanë një larmi më të gjerë të përgjigjeve imune. Ky funksion i imunitetit gjithashtu duket si i vogëlartë më shumë në rrezik për sëmundje autoimune të tilla si artriti reumatoid. Hormonet gjithashtu mund të ndihmojnë në sigurimin e grave për një mbrojtje më efektive. Disa qeliza të rëndësishme imune kanë receptor të estrogenit dhe një shtesë e estrogenit është treguar se rrit përgjigjet e përgjithshme imune tek mint. Një studim i vitit 2017 në gazetën e Imunologjisë në mënyrë specifike shqyrtoi ndryshimet seksuale nga koronavirusi që shkakton SARS, i cili duket se ka vrarë më shumë burra se sa gra gjatë një shpërthimi në vitin 2003. Në atë studim, studiuesit zbuluan se mint meshku ishin më të ndjeshëm ndaj virusit. Këto modele seksi nuk janë universale midis infeksioneve, edhe të dhëna nga viruset të tjera përfshirë gripin. Ende ka shumë për të mësuar rreth koronavirusit dhe deri më tani nuk ka ndonjë studim mbi të, duke kërkuar posaçërisht në këta faktor biologjik. Ne ende nuk e dim se si ndodhin këto ndryshime biologjike për COVID-19. Kur sëmuren gratë, organizmi i tyre jep një përgjigje më të fortë virusit. Sipas një studimi të Center of Disease Control, qendra për kontrollin e epidemisë, janë 44.000 persona që kanë rezultuar pozitiv, ndërta 2.8% meshkuj krahasuar me 1.7% që janë gratë. Gratë kanë një organizëm më të fortë sepse lindin dhe mbrojnë jetën, prandaj kundër viruseve rezistojnë më mirë se burrat. Koronavirusi hyn në qelizat përmes një porte, ndërsa gratë kanë shumë porta, çfarë bën më të vështirë kalimin. Kushtet ambientale dhe duhani luajnë po ashtu një rol të rëndësishëm. Nga smogu preken të gjithë, ndërsa duhanin e përdorin jo të gjithë. Dhe përshëndes doktoreshën Ariana Reli. Përshëndetje doktoresh. Mirëmbrëma, përshëndetje edhe për ju. Faleminderit për shtesën. Të falenderoj dhe unë që të kam në Re Politics. Një pyetje ka bërë gazetaria, kryeredaktorja e emisionit, pse gratë i rezistojnë më shumë virusit se sa gjinia tjetër mashkullore. Janë bërë plot studime dhe del në përfundimi se gratë i rezistojnë më shumë COVID-19. Me sa duket nga gjithë dhëna që komplimente gazetarës i kishte nxjerr goxha, edhe pse hipoteza që
kanë vendin e vet në gjithë teorinë pse gratë rezistojnë më tepër virusit. Ajo që kam menduar unë e para është që përderisa ky virus kërkonte zbatim të rregullave e para dhe të pastërtisë, larje të shpesh të duarve dhe dihet që ne gratë jemi gjatë gjithë kohës ose shumicën e kohës afër lavamanit për të qenë në krye të menaxhimit edhe të punëve brenda shtëpisë, gjeta si faktor kryesor këtë. Edhe prekjen që në numër janë më pak tek gratë krahasimisht me burrat. Sigurisht edhe faktorët e tjerë si hormonale edhe ato gjenetik të lidhura me faktorin X mund të vlenë, por përderisa ky virus është një gjë ende e panjohur për çfarë sjelljesh ka në raport me fiziologjinë e një organizmi human, atëherë vërtet mbetet që këto teori që ende janë kanë pikpyetjet e veta, janë hipoteza, të mbeten të vërtetohen pastaj me focus grupe dhe raste krahasuese. Kjo pandemi, doktoresh, na mësoi të qëndrojmë në shtëpi. Sa ka ndikuar në psikologjinë tonë? Sigurisht që kjo është faturë e lartë që me sa duket shëndeti mendor i secilit prej nesh do të marri, pasi jo vetëm që ne kishim një agresion të vërtet, frikën nda një agresioni të vërtet fizik, sepse pavarësisht se tashmë nuk duket kaq agresiv dhe vdekjeprurës rastet e sjella në Itali dhe imazhet gjithashtu krijuan një frikë dhe panik për çfarë ky mund të cënon të rëndësishëm edhe vetë jetën e individit, dhe ky është një stresor goxha i fuqishëm, kishte edhe pjesën tjetër që na detyroi ne që të impostonim apo të përshtateshim me sjellje të reja, me kufizime brenda hapësirave, me orare të reduktuara të kontakteve edhe me ambientin e jashtëm, me distancim social, kështu që të gjitha këto bashkangjitur edhe çfarë ne nga kurioziteti kërkonim informacione nga mediat, përbëjnë fronte që na kanë luftuar goxha rëndësishëm ekuilibrat tonë të mirë funksionimit dhe të cilësisë së jetës mbi bazën e shëndetit tonë mendor. Kështu që patjetër që impakti do të jetë. Të shpresojmë që kjo kohë e kufizimit të jetë e limituar, pasi edhe çfarë ne nuk parashikojmë dot apo nuk kemi një kufi të qartë, mirë po duroj, po deri kur do duroj, na bën ose e shton nivelin e stresit për të shkuar pastaj te problemet ankthit që ne specialistët dhe pse i quajmë probleme minore apo çrregullime minore të shëndetit mendor, nëse në numër do jenë edhe këto shifra në rritje, nëse kolaps i shëndetësisë nuk u bë me mirë menaxhimin e kësaj situate me anë të këtij kufizimi dhe distancimi social, kam frikë se mund të kolapsojmë për sa i përket trajtimit të rasteve që në të vërtetë unë i shoh në rritje, edhe aktualisht kërkesa për ndihmë qytetarëve është rritur shumë, domethënë pavarësisht se mund të jetë shumë e thjeshtë që ngre telefonin dhe të përgjigjet nga ana tjetër një profesionist i shëndetit mendor dhe aksesi është shumë i thjeshtë, por edhe logjikisht pritet që të ketë një rritje të fluksit, sidomos të çrregullimeve të stresit, të ankthit, dhe këtu do ndalem. Të traumës edhe të çrregullimeve të humorit. Nuk e di, jemi në ditën e 47, 48, mos gaboj, që Shqipëria është izoluar dhe sa shtuar numri pacientëve në klinikën tuaj.
Unë nuk mund të flas me shifrat të sakta, por edhe në bashkëbisedimet që kam me kolegët, edhe ata tregojnë që nevoja është në rritje për të menaxhuar qoftë një tregullim të stresit akut, që është të themi normal, sepse situata është anormale, kështu që mekanizmat tonë do të përgjigjen në një farë mase, por nga ana tjetër janë po këto kolegë që në diskutime me ta, ne kemi gjetur forma të reja të çrregullimeve të ankthit, duke predominuar më shumë çrregullimet e gjumit, të gjumit, si dhe shpërqendrimin dhe irritabilitetin. Domethënë, këto janë shenjat e reja që kanë dominuar shumë më tepër. Këto si shenja janë pjesë e kritereve që na bëjnë ne profesionistëve të vendosim një diagnozë, por bashkangjitur dhe me shenja të tjera. Në situatën aktuale, këto kanë dalë në plan të parë. Ndërkohë që në një situatë tjetër do ishim pjesë e kritereve për të përcaktuar një diagnozë, por do kishin atë, si me thëmë, pjesën e vetë të tortës në kuadrin e çrregullimeve. Në fakt, qartë. Të treja dominojnë. Është e qartë. Kush grup mosh është më të prekura nga këto çrregullime të reja që sapo na i the, doktoresh? Grup mosha më e prekur është ajo aktive, nga mosha 20 deri në 50 vjeç, por çrregullimet e ankthit, të cilat gjenden më pak në popullatën geriatrike apo në moshat mbi 65 vjeç, janë vënë reaktualisht që janë shtuar. Pra, është edhe kjo grup mosh që Në situata normale ka ankuar më pak gjendjet e ankthit dhe më shumë problematika të tjera të shëndetit mendor që janë më karakteristike kësaj moshe. Është vënë re që edhe çrregullimet e ankthit kanë filluar të ankohen dhe kjo ka një arsye. Ndërsa mosha aktive sigurisht që është privuar nga aktivitetet e veta, qoftë fitimpruse, por qoftë edhe sfoguse, çliruse, domethënë, dhe prandaj ka një intensitet ankthi të rritur, mosha geriatrike është ajo që u sulmua shumë tepër psikologjikisht, sepse u komentua vazhdimisht çfarë rreziku për jetën kishin këto persona, dhe për më tepër, jo më kotë ishte fokus grupi ose epiqëndra e sulmit të këti virusi, sepse ato kanë edhe problematika organike, që nga ana e vetë, gjendjen anksioze e ndimojnë që të jetë e pranishme. Pra, si themi, ishte thela për mbi bisht gjithë kjo pasoj psikologjike e virusit të kjo grup mosh, që i bën ata që të vinë dhe të ankojnë gjendjet e ankthit, gjë e cila për para ka qenë më pak e zakont. Pacientët të cilët kanë pasur probleme me ankthin për para se të vinde kjo pandemi, është përkejsuar shëndet i tyre nga kjo izolim? Flasim për këta pacient që kanë pasur probleme edhe më herët. Nga eksperienca ime, unë kam vënë re dy grupe. Njëri grup, pra të dy grupet që janë nën trajtim. Njëri grup është që është duke përdorur medikamente kundër ankthit dhe duket sikur vërtet kanë ngritur një mur mbrojtës të fuqishëm, i cili i ka shërbyer kësaj rradhe dhe janë pikërisht këto persona që kanë startuar trajtimin e tyre mbas traumës së tërmetit, dhe ky mur mbrojtës i ka shërbyer për ta lehtësuar barrën e të gjithë kësaj peshe psikologjike që tek secili ka ndikuar koronavirusi. Nga ana tjetër, është një tjetër grup që aktualisht edhe ai është duke u mjekuar, edhe ai pas situatës së tërmetit, por që e ndihmon më pak personaliteti. Pra janë njerëz që
më të brisht emocionalisht, që me strekëmshin e parë rëzohen edhe pse kanë tashmë ato patericat, të themi, po bëjnë një simbolik, do me thëmë, po i quaj trajtimin në një loj paterice që po i ndimon të ngrije në këmbë, dhe që duket sikur përsëri kjo situate ka penguar për të arritur nivelin më të mirë të mundshëm të mirëqenies së tyre emocionale. Gjithsesi, gjithsesi, unë do thoja që në këtë situatë është çdo reagim është normal, sepse ne nuk jemi të pacënueshëm, domethënë sot vërtet truri është organi që është më tepër i sulmuar dhe është koha që sot më shumë se kur të kërkojmë ndihmën edhe të ta marrim ndihmën sa më parë që të mundur për të shmangur çfarë pasojash kjo koha covidiane ka sjell edhe në sistemin nervor. Doktoresh, si të shërojmë veten pa ilaçe? Pra kush janë këshillat që mund të na jepni? Kjo kërkon që ne e para njerë që të diferencojmë nevoja tona. Sigurisht, nëse kam filluar problematikat e para të reagimit të ndaj një stresi, si që janë ndryshimet e gjumit, por minimale këto, nëse flasim për të kalim të kufive normal, sigurisht që do kërkojmë ndihmën e specialistit. Por, nëse fillojmë dhe vërim këto lloj ndryshimesh, atëre, e para njerë që duhet pa tjetër t'i kryojmë mundësi të gjithë organizmit ton të çliroj këtë energji negative. Ne jemi të sulmuar tashmë nga negativiteti, pra është në ambient, duam apo s'duam ne. Kështu që çfarë ne kemi kompetenca dhe mekanizma për ta neutralizuar deri diku këtë toksicitet që kryon negativiteti, duhet pa tjetër t'i shfrytëzojmë. Për shembull, doktorisha, të çliroj me energji negative, si ta çlirojmë energjinë negative kur jemi në shtëpi? Ne jemi në shtëpi e megjithatë të mendojmë që jemi në ambientin ton. Pavarësisht se jemi të kufizuar në lëvizjet tona, të paktën jemi në habitatin, jemi në oazin ton, që nuk jemi në një ambient tjetër ku na duhet dhe përshtatja te ky ambient i ri. Pra, ta konsiderojmë të shikojmë çik me syrin pozitiv çfarë mund të shikojmë në këtë situatë. Jemi me familjarët tan, mund të bisedojmë pas një lloj kompleksiteti, mund të debatojmë, sigurisht duke menaxhuar mirë irritabilitetin që tash është nga simptomat e këtij stresi, të improvizojmë ushtrime fizike të cilat... Po, ndonjëherë e bërtitura të bën mirë, çliron energji negative? Pa diskutim që po, ashtu si e qara, se shumë prekupohen po qaj. Nëse bërtasim ndonjëherë, është për shkak se çlirojmë energji negative. E ka me stafin tim këtu. Doktoresha, po të duhem jam këtu për Cecilin. Doktoresha, unë të falenderoj nga zemra që të pata në këtë lidhje Skype dhe për gjitha informacionet që na dhe. Falenderoj. Faleminderit, kënaqësi që jam me ju. Faleminderit. Dhe kështu dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite. Ne bashkë do takohemi nesër në të njëjtën orë, ora 16:30, këtu në Report TV. Bashkë miropafshim.